Albano, ti je lidhur me një vajzë. Ke rënë brenda kokë këmp dhe sillesh ndryshe më. Mbyllë derën se na bë korrent. Juli, ti e dihet shprehen që dashuria e bën burrin si fëmia. Ruaje shokun. Alo. A çuçu. A jogu. Muito vdi. Albano, Albano. Albano. Shut the fuck up. Po ngele ke një javë në telefon plak. Edhe? Do na vinë dritat, zdi se sa do na vinë, dhe më thëmë. Se ke ish karikusi në asë një sekund nga telefoni dhe nga muri. A ka mundësi të me lishtë të flasë telefon me dhe dashur të të re? Po, pak të në hadi qka më burë, se ke javë pa onë, bro. O zemë... E shpirë, qa... Qa do të foto live? A do të bëj shoku një dog hako se s'ke ngrën asgjë. Jo, Lali, se po flas me të dashurën edhe kam vetë, ashtu, pikë tash. Po mi e pije gotë ujë se ke dy javë pa pi ujë. Why the fuck don't you let me talk on the phone, mor burë? Po merë frymë, ke 6 mujë s'merë frymë, mor burë. Ose të paktën lau plak se ke 2 vjetë e ke lonë fare. Që si e ke bo hardën kafë në gjithë krevatin. Më falë. Kush është kuptimi i kësaj që po bën këtë tash? Kuptimi i kësaj po të them që qetëso plaku, lere herat se do dalin në kokë tjetër nga veshu. Jam thjesht po të dukem i agjituar, po flas me dashurinë jetës telefon më burr. Dakor, jam dakor. Kam hasë se je bër një dorë, je thar fare. Je thar po. Okej, është një këndvështrim për ta parë, por s'mendoj se jam thar. Visian, e ke lënë të dashurën para 3 javësh dhe e penduar. Do të kthesh, por ajo nuk pranon. Okej. Juli, harroja Albano, Visiani është në prag të depresionit. Juli, o Juli, kamo Visian. Do vdes. Do vdesësh? Po. Okej? Okej, ja? Do vdes, ju vdes, ka ka shkolla e qalli ke... Do vdes. Do vdes, unë e duhe prapa të. Dakord, mos po themi kush ta bësh, mos ta dush, deri në fund ta dush, vetëm që të co plak. Po pra, çalli ke. Unë lashët të pra. Kë le mo? E lashët të. Kë morë? Atë pra shikon fiksimin e jetës. Po pse çan mo burr, se mbyte mend shumë burr, mos çan mo burr. Po jam shumë se ti më kalso. Na, ha. Jam mirë. Ha. Hajde ta tregoj. Ulu, ha. Tregoj shokut të pse le atë. Kisha dashurun? Po. Që tash duhet të kthejmë prap? Ha. Po, të shik këtë lash me këtë gocën e rojës parkingut. E le dashurën të rrinte me gocën e rojës parkingut. Jo. U lidha unë me këtë? A quhet tradhti më herë? Po. Më herë, edhe më gjysë herë tradhti është vëllai, vrasin sot. Unë e bëra. Po mirë, mos u shqetëso, s'ka problem. Po nuk ka problem më burse. Po ka problem, të në du prapë të shi. Na, lukë, bëllë. Mashallah. Gjo. Edhe të shi, me këtë që e lash unë këtë që e du prapë të kthejmë të shi që e kam lëndë e lash. Dakor. Me këtë që ishe, i dharë cëllë larën e shiti kjo. He? Të shi, më shiti cëllë larën, më shiti makinën. Edhe cëllë larën edhe makinën? Po, të shi du të kthejmë të kjo. Ajo që ka kokra e gotës, mor djallë. Shiko shokun, se ka shoku eksperiencën në këto. A thua do këthejë për të gotë? Do këthejë, do këthejë, po ku do shkojë, debile, ku do shkojë? Me gjithë këtë djallë. Rofsh! Djallë si të bënë syri tërë, si të bënë. Tërë, pa për syri. A, shumë. Ta shimë, di gjokë të se kam eksperiencë të punë. Po. Në këto raste, i marë në telefon, edhe i themë, o zemër, o shpirt, a e thotë, ha, që ka? A vashë tash, i themun tash. Mos mendo se po të marrë se duhet kthehemi bashkë ne këtej. Jo, po para se të ndashim, i themun. Po. Se s'kam dalë akoma dhe, i themun. Para se të ndashim të bleva i çantë me gur X të çmuar. Po. E kupton? O ajde mere, o do vras veten dhe shtëpia shmyll dhe s'ke ka hy. E kupton? Çka ka përqesh mu? Më pëlqeu. Çka ka përqesh mu? Dhe ajo vje me demek sikur do vi për mu, që do vras vetën, po vje për çantën, e kuptuat, do vi ajo. Të shi funksionon kjo, vje? Po, në 6 herë, 5 herë më ka funksionu. Po, që ndodhe me 6-ën? Me 6-ën, duke ardhë, i kështë bleja i tjeti një çantë më lë, tha, ka bleja i çantë më lë. Se që është këtë çantë më lë, edhe më labu më pra çantë të tjetër. Po, jam vetë pra! Na. Bjeri. Për të marë... O Juli, po të lisën. Ha? Të lisën, mo. Ja, ma, ja, vële, se ka...
ka defekt linja, ka defekt. Shpirti, zemra. Dëgjoj, je shumë e para shumë budallaqe. Po ke gjithë mëre po më thua si duken këto situata, si ti shofun në telefon, nuk duke, nuk shoh gjë. E dyta, hajde tashi, hajde se do hajt hanë një bashkë për arit. Del zemra. Ai sa mbetën në shtëpi. Po janë ka gjotë do ikin, hajde. Ai se kemi shpin all hours shpirt, do bëjmë kështu maratona do bëjmë në përshtëpi. Maratona do. Albano. If you know what I mean. Hai, hai, faci. Albano. Faci. Tarvisiani. Çuna. Çoni u tash hajt. Ikës bisni poshtë luani shpatash se do vi. Ej, do vi cubje dashura ime shpirti im edhe do bëjmë maraton seksuale. Kush do vi? Cubje dashura ime re. Cubi. Pa. Po si kam si edhe dashura ime e ka emër cubi. Op, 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 op. Çaga. Ne nuk s'ka zgjë, thjesht nuk na luhet shpatash për momentin. Çka kam? Si kam të si cubis? Pa s'ka ne gjë, nuk ka ne gjë. Fal, ore, po janë këto çaka, çe me që ka dhe dashurat e cubit, çe shiko. Oh. Janë ca emra Shqipëria kaq është, ja shqiptarë mi të gjithë, janë ca emra që janë shumë të famshëm, për shembull, Nertila, Blerta, Elona, Anisa, Ari, Cubi, jo, stop, stop. Tefta Tashko jo, Koço, jo, Penelopi Papa Pavlo, Arti Fede Ahjaga, e kupton? Dakor, po dakor, po. Në Zun Zu, janë emra që i gjen gjithandej. Dakor, dakor, po. Un personalisht në gjithë planetin, në jetën time një cup njof, një tek. Po, po një njefti. Një ka këtu dashur. Një ka mund shi tre në një vend. Jo, o ky njeftë që njofun për daj. E nga është kjo? Kjo është gërrushbulli. Gjithë për të pelerin është rushbulli. Zdi që të sovla. Zdi që të sovla. Nuk di që të them, nuk di që të them. Ikë mi dashim linë rati. Po jo, mëse, ollë pisan, hajtë më shumë. Hajtë e zemër hyrë. Su merë mate, mosu merë. Do jetë tjetër, do jetë tjetër. Nuk e di që ka ke shumë cumi të. Umek, umek, umek! Trashi, qik zoni, trashi. Po unë këtu, unë, po ti këtu. Po që shte ti këtu, kur unë erdo këtu për ti? Po unë, se unë duhet vija këtu, po ti që farë do këtu? Një sekund, a ka mundësi, po a djetur ti që ke këtu ishin? A djetur? Ke ishin këtu? Po, po, e kam ishin, po, nuk është me imi, ishte ishi, sepse a i më trahtoj. Se përsa jo që datë pra imi, ka artë për mua këtu. A i që të cira më trahtoj, a i. Me qëtësi. Kam ardhur për ty, po e vërtetë është që kam ardhur për ty. Po mua për çfarë më merr këtu ti për të vëror xhira me këta? Ë? Për çfarë më ke marrë më? Ë? O, të takon ty tas xhirash. Po çfarë xhirash? Po çfarë xhirash? Po jo, po ne s'do bënim as seks bashkë, mora të mbjenoj sup se kam 3 ditë ja konserva. O sup, o sup, o sup, o sup, sup. Tas xhir, tas xhir, do ta zgjidhim, mos u shqetësoni më çuna. Ikim pimi kafe bashkë. Fix ju le iki me pi një kafe tek ai moteli përballë se çajin kafen atje. Wow, po si më? Po. E di ku do më gjesh. Albano? Si qështë që po pinë vetëm kafe gjysë më të keqës? Qa kafe më shpirti vlajt, kafe thot. Ata, është cubi kjo? Po. është juli ky? Po. Tak me shokë.